Mi serve când decidere video în canal în timp, să neutralizăm un make-up look metematic festive. Să do testoj fondatin nga Essence, gjithashtu pudrën compact nga Rival. Këtë fondatin unë e kam marrë së fundmi dhe është fondatina nga firma Essence. Dhe ashtu do t'jetë edhe si një video mësimi, pasi do t'ju tregoj se si realizojmë pjesën e bazës së fytyrës. Sot si që thash, do bëjmë një make-up që ka tematik festive, por do të mësoj se si të realizojmë bazën e fytyrës që të duket mat, pra për lëkurat të ndryshme, dhe të duket shumë bukur dhe pastër. Fillojmë njëherë me pjesën e syve, dhe do të tregoj se çfarë paletë do të përdor. Si fillim do të vendos concealer në pjesën e bazës së syve, do ta përhap, dhe pas do të vendos të gjitha ngjyrat një nga një. Dhe nga veshja ime, am veshur me një ngjyrë rozë të lehtë dhe kam vendosur këtë scruncher e cila është një ngjyrë jeshile. Dhe kjo do të jetë edhe tematika pak a shumë e pjesës së syve, pa do të jetë me ngjyrat rozë dhe me ngjyrat jeshile. Ndërsa në një video tjetër do të bëjmë edhe tematikën me ngjyrën e kuqe dhe ngjyrën jeshile, por këtë video kam vendosur që të bëjmë ngjyrën rozë dhe së bashku me kombinimin e ngjyrës jeshile. Do fillojmë me këtë furçën këtu. Atëherë, si fillim do të marr këtë furçën. Pjesa kryesore, gjëja kryesore e kësaj video është se si të realizojmë bazën e fytyrës, ndërsa për pjesën e syve do të bëjmë një look krejt të thjesht, por gjithashtu të jetë edhe festiv dhe të ketë edhe ngjyra që un kam veshur sot, që është ngjyra rozë dhe ngjyra jeshile. Do përdor edhe nga ngjyra rozë të kësaj palete, e cila është nga Celine Cosmetics, është një paletë blush, por këto dy ngjyrat mund të përdoren shumë mirë edhe si eyeshadow, pasi janë shumë të pigmentuara dhe gjithashtu janë shumë të bukura. Do vendos ngjyrën rozë fillim në të gjithë kapakun e syrit dhe do të sfumoj. I kam bërë syt komplet roz edhe duket shumë bukur pasi kam përdor nuancat të ndryshme rozit. Do të tregoj edhe këtë paletën të cilën kam përdor këtë rozën këtu edhe këtë rozën këtu në pjesën e fundit të syrit për të dhënë edhe më pak edhe më shumë ndriçim. Dhe tani do të përdorim ngjyrën jeshile dhe gjithashtu do të përdorim, do të bëjmë edhe një bisht të pjesa syrit. Arsyeja që nuk e kam filmuar shumë pjesën e syve është sepse sot fokusi i videos do të jetë tek se si të realizojmë pjesën e bazës së fytyrës. Momentalisht syt duken kështu. Kam bërë një penel të sfumuar dhe kam vendosur deri pa, ky është peneli i sfumuar. Do të bëj të njëjtën gjë tek ana tjetër e syrit dhe kur të kemi përfunduar syt, do të kalojmë tek pjesa shumë pritur e cila është pjesa bazës së fytyrës dhe ajo çfarë do të tregoj sot dhe çfarë do të mësoj disa gjëra të vogla. Dhe unë që thash që ky look është do të jetë një look i thjeshtë, por siç duket nga syt nuk është një look i thjeshtë. Tani do të vendosim kremin hidratues nga Baby, i cili është në fund, do ta vendos si krem hidratues, por gjithashtu edhe si bazë për fondatinën. Siç e shihni është në fund. Kam vendosur kremin i cili është do ta lëshë ta përthis pak lëkura disa sekonda dhe do të filloj të tregoj pak mbi këtë produktin. Këtë produktin nuk e kam provuar dhe është një fondatin e re të cilën unë do ta testoj për ju. Në qoftë se juve ju pëlqen si duket tek unë, atëherë mund ta blini dhe në qoftë se përshtatet edhe me lëkurën tuaj. Një diçka që dua t'ju tregoj në lidhje me fondatinën është se fondatina nuk duhet të vendoset asnjëherë tek pjesa poshtme e syrit, por vetëm në pjesën e fytyrës. Pjesa poshtme e syrit, në qoftë se bashkohet pra pjesa korrektorit me fondatinën, atëherë do të keni krisje tek pjesa e syve dhe do të duket jo bukur. Do të marr spongjin dhe do të hedh një markaç fondatin dhe do ta vendos kështu. Dhe tek pjesa e hundës dhe tek pjesa e ballit. Tek pjesa e poshtme e syrit nuk do të vendos sepse siç u thash, në qoftë se bashkohet me korrektorin, atëherë do të duket lëkura me viza. Është shumë e rëndësishme edhe mënyra e sfumimit, në qoftë se e përdorni sponge, nuk duhet ta sfumoni kështu pasi do të krijojë viza, dhe në qoftë se e sfumoni në këtë mënyrë, atëherë do duket shumë mirë dhe shumë njëtrajtshme. Si që shihni, fondatina është medium to full coverage dhe arsyeja që unë mbulova një shenjë dhe një punë të vogël që kisha këtu është sepse doja të tregoja se si duket fondatina. Dhe nuk e kam vendosur akoma asgjë pjesë poshtë syve. Unë kam dy korrektor, kam këtë korrektorin tuaj i cili është një nuancë shumë e errët dhe kam këtë korrektorin tuaj i cili është një nuancë perfekte për lëkurën time.
Dhe janë të dyja nga Rival, janë të dyja paketime të ndryshme. Mund të përdorë këtë që është Color Correcting Concealer dhe të vendosë pak tu, pak të pjesa këtu. Gjithashtu të vendosë edhe pak tu, të pjesa balit për të dhënë pak ndryqim. Në syve pasi kam vendosur concealer, më njëherë do të vendos të pudrën kompakte, të cilin do të vendos concealer në vend, dhe sërish kjo pudrë kompakte është nga firma Rival. Kam pasur edhe të esencë, por nuk po ka pëlqyer shumë, dhe kjo Rival qëndron shumë mirë në lëkurë. Kjo furçë është perfekte për pjesën e zonës së syve. Ndërkohë do të lëm edhe korektorin që kam vendosur në zonat e tjera dhe gjithashtu do të lë edhe fondatinë që të përthiset nga në lëkurë. Dhe do të vendosim pudrën kompaktin të gjithë fytyrë me një fush tjetër. Nërsa në pjesën e syve do të vendosim me njëherë që mos krijohen viza. Të male si kjo dhe do të marr dhe do të setoj të gjithë fytyrën, pra fytyra do të jetë matë të gjitha. Siç e shihni, fytyra duket shumë e pastër, duket matë, sepse më pëlqen që make-upi të duket matë por të ketë shumë pak ndryqim në zonat ndryshme, për shembull këtu ose te pjesa e vetës. Po të më ndryqoj lëkurat, lëkurat duket shumë mirë dhe duket edhe pas një viz të pjesa fytyrës dhe me këtë tre produkte më pëlqejnë shumë dhe ja sugjeroj dhe më shill për bronzerin. Pasi marim bronzerin me këtë furçën këtu, shkundim pjesën e mbetur, nuk e bëjmë bronzerin këshu, por sjellim furçën në këtë anë dhe vendosim këshu. Për sipër, dhe të tashini se sa mirë do duket. Kjo do akuma të sfumohet, nuk duhet të lihet këshu asnjëherë. Për një sfumim akoma të mirë do përdoj këtë furçë. Sërish në këtë mënyrë. Po gjej furçën e blushi dhe do të shkund shumë një këtë furçën këtu, e cila e përdojmë për bronzer. Dhe të përdojmë për blush, sepse nuk po gjej furçën. Kam rreth 3 blush të ndryshëm, kam një firmë që është 1 euro, kam të Debra Milano, kam edhe disa produktet e tjera, por momentalisht dhe besoj se gjithmonë do të përdor këtë produktin tuaj, cili është blushi nga Selen Cosmetics. Do të bashkë këto dy ngjyra që të duket pak a shumë edhe si pjesa e syve. Do të marr shumë pak sepse është shumë pigmentuar. Dhe gjithashtu blushi do të vendosur shumë pak si për bronzerit, që të mund bashkohen të dyja ngjyrat bashkë, pasi të duket edhe bronzeri edhe blushi. Marr pak kjo këtu, se cila është si bronzer, dhe vendos edhe këtu, pra do të më mbush këto zonat këtu. Do marr paletë nga Debra Milano dhe këtu kam një ngjyrë jeshile e cila është shumë e bukur. Dhe të vendos poshtë pjesës së syrit, tani që kemi përfunduar edhe pjesën e bazës së fytyrës. Çfarë kam mbetur tjetër, gjithashtu është edhe pjesa e highlighterit. Dhe të vendosim highlighterin sërish nga Selen Cosmetics, i cili është highlighter i gjel. Si që është një pas sfumimi doli shumë naturale. Dhe pjesa e syve doli gjithashtu edhe kjo pak e rënduar, por edhe pak naturale, sepse për festa është shumë bukur. Kam vendosur edhe ngjyrë një shile poshtë pjesës së syrit, duke e bashkuar me pjesën e eyelinerit të sfumuar. Dhe baza fytyrës, e cila ishte tematika kryesore që do të flisim sot. Dhe do të vendos edhe highlighter me këtë tip furçe, sepse më prometi nuk kisha ndonjë furçë tjetër. Do vendos
nga Essence, do ta vendos do të jetë përfundimi i lukut të syve. Për pjesën e buzëve do të përdor lapsin nga Essence, i cili është në numrin 21 Charming. Dhe si që shini është duke mbarë dhe, produkti i fundit që të vendos është lip glossi nga Essence. Dhe ky është looku i përfunduar, uroj që të keni mësuar disa gjëra të vogla të cilat unë i tregova në këtë video dhe uroj që të keni pëlqyer edhe make-upi dhe shihemi së bashku në videot e tjera.